E kemi parë shtu bashkë një storit përgatitur nga Nora dhe Nita, ishin tek Capital T dhe intervista me ta. Sigurisht kemi parë një sport luftarak, por jo më pak janë femrat luftarake, sepse këtu në studio i kam disa super femra dhe do të flasim për karate në përgjithësi. Me mua në studio është Luljeta Shala. Përshëndetje Luljeta, mirë se erdhe në Diela Vlen. Ju jeni ish kampione e trajneres si dhe arsimtare edukatës fizike. Është kënaqësi që të kemi në studio. Faleminderit për ftesën. Pastaj kemi Adelina Roma. Përshëndetje Adelina, mirë se erdhe në Diela Vlen. Jeni garuese aktive në fakt në kategorinë seniore si dhe oficire në policinë e Kosovës. Është kënaqësi që të kemi në studio. Kemi Qëndresën, Qëndresa Ibrahimi, është karateiste e re dhe gjithashtu ka medalje ndërkombëtare. Është kënaqësi që të kemi në studio. Qëndresa, pastaj kemi edhe Elsën edhe Rigën, dy karateiste të reja, të cilat janë nga klubi Prishtina. Edhe kanë pretendime në të ardhmen, apo jo? Po. Të më thënë, karate është ëndra e juaj? Po. Okej. Luljeta, e nisim me ty me qënë se je ish kampione. Edhe sigurisht unë të bëra pak disa pytje para se të nisim intervjistën edhe thashtë si ku qëndrën ai dallimi. Ka pasur femrat interesuara më shumë më përpara, ndoshta në gjeneratën tënde, apo edhe tash? Faleminderit për ftesën, ju përgëzoj për emisionin, pikrisht për femna në sport, sepse aktualisht karateja, kur organizojmë gara në kuadrë të Federatës Karates, gati thuj se përgjysmohet numri 50 me 50 me pjesëmarrjen e gjinisë femërore në aktivitetet e karates. Gjithashtu nuk e di që ekziston ndonjë një klub që nuk ka në zemrën apo në thelbin e ti vajza të mira dhe vajza me rezultate në sportin e karates. Dallimi në mes të kohës kur unë kam garuar, sepse unë jam ish kampione, 18 vite radhazi kampione e Kosovës dhe 15 vite kampione në barë kombëtare dhe shumë rezultate në arenë ndërkombëtare. Mirë po karateja, me sa shoh unë, sepse nuk e kam bërë asnjë ndërprerje gjatë tyre viteve, dhe për koincidencë sot kom qëllu 16 nëntorin kur unë e kam bërë 28 vite përvoj në karate. Dhe unë gjithmonë edhe para luftës, në bas luftës, edhe gjatë luftës, kemi mëri me ushtru karate dhe interesimi i vajzave ka qenë gjdo erë në një gjithë. Më thënë e të urojmë edhe shumë sukses, edhe 28 vite të tjera, sepse është shumë, du më thënë shumë femna edhe e lënë në gjysë, më do është ta karirën e tyre si karatiste. Nuk e di pse ndodhë kjo, por gjithsesi të përgëzoj për këtë bindje që i kënë rajtë mëra pa andrës tonë e gjithmonë. Femnat normalisht në punën e teknikave dhe katave, demonstrimeve atat e cilët e kuptojnë karaten, jënë matë kujdeshme dhe ma punëtore, ajo pse e ndërprejnë dështëta karjerë matë shkurt, themi ashto, jënë disa procedura që i takojnë vetë natyres femnës, martesa, lindje e fëmis, mirë po ne si gjenerata me para se këto, po përpichemi me ju tregu që mundën me bu me kriju familje, mundën me gjithë punën, me u bo profesioniste, edhe me ushtru karatin, sepse kur e dënë, nuk ka diçka që mundet me të pengu. Mundet gjithëherë me zonë hapin dhe mos me të mungu, sepse unë konsideroj që e kom bo të njëjtë në gjohë, që e kom bo nane dhe nuk kom hub asë një hap në karatin. Sa inspiru se kjo atë, më shumë karatiste femna të tjera. Adeline, ne kemi në anën tjetër që gjithashtu punon edhe si oficere në policinë e Kosovës. Adeline, sot ka ndihmu kjo profesion, kjo dëshire jotja si karatiste? Për të pasur një pun, të me thënë. Po, unë prej moshës, 19 vjeqarën ku fillu karaten. Edhe në fakt, ju më fokusu në shkollë edhe në karate. Ju më pas dy. Tash, kur arrita një moshë edhe normal, e përfundua fakultetin edukatës fizike. Edhe veç që ku më apliku për polici edhe ju më pranu. Këm ka një mu shumë, si profesion, mu ka ndërlidh shumë me polici, pregaditjet, krektu që ka ndotë në polici, unë i kumë pas. Edhe më ka një mu shumë edhe për jetë, karateja është një disiplin shumë në vete. Edhe zakonisht njerëzit shumë në shuhin, shumë qeta, edhe shumë disiplinume. Karateja u konë shumë që më ka një mu me hecë për para. Ta shkom respektin edhe në polici, si sportiste, edhe për sukseset të mija që kom arrit.
edhe shumë më kanë imu, në krit aspektet e jetës, më kanë imu shumë karate jam. Ok, qika ti kemi këtu të reja, një e ardhme karates, qëndresën e kemi edhe me shpërblime ndërkomtare. Qëndresa, kur ke vendosur, që, apo kusht ka inspiru për me fillu karate? Ok, hopat e pari ku marrë nga babi, që në mushtë të vogël në 7 vjetë ja ku njësë karates, deri tani. Kusht më ka shtu kom babi, i cili një garë në Prishtinë, së t'ka bëjë majtë, kam shku vishë me këqyrë njëherë, më ka pëqyrë tepër, edhe masë ande ja ku njësë. Baba, shqiptarë përgjithsi kanë qefë mi pas qikat e forta, për shdo rast nevoje. Se mami nuk ka qilë, mami s'ka dashë në gjukarate, ka dashë na i valëtëse, mos e diqka. Okej, okay. Elsa, për ty si ka qenë nisja, si ke vendosur me? Me të regu drejton, karaten e kom fillu si hajgore, vlo ka pas ushtru ma i vogël kër u konë, unë veç kë isha me këshyrë, ashtu më interesoj ke pak, po konë një qike vogël që gjithë më ka shtu me ushtru me ta. Hajt pak edhe që të kom fillu edhe mu pre atë nuk e kom ndalë heq. Riga, e për ty që shka qenë? Spari unë në atë ko kam qenë balet, por vloj jam maj vogël, ja ka fillu karaten edhe unë bashkë me babojnë, njëherë kom shku në ushtrime edhe tu i po të ushtru më ka inspiru ma shumë edhe kom dash që pëja ti sportit me pas një të ardhme. Që vajza luftarake, prej baletit ka dojnë karate, ha? Që një? Oke, që shtu janë femnat e forta dhe luftarake? Unë një fatë formë, karateja është artë në vete. Është artë, po. është shkencë në vete. Pra ndaj, mësë që ditë me qenë një baletane, lirisht mund të kalojnë në karate. Dhe anasjelta. Se janë si teknikat mundë në përshtat, ha? Garon në dy disciplina, në fakt, në kata dhe në kumite. Kata komponuat prej teknikave, apo me përkëthy ma shqip është luft me kundështar të imaginuar. Kitë bëj me një e më shumë kundështar, ndërsa lufta kumite është drejt për drejt në arin, me cilat respektuon regullat e pojëntimit dhe vlen aty fitën kush është më i shpejt, më i pregaditur, më i koncentrum, më i fokusum, edhe... A është karateja si më shumë edhe strategji? Është duhet me pas strategji? Është, gjdo sport ka strategji, por edhe karateja ka strategji. Normalisht strategjin për me arritë një rezultat kulmor, e shef garusi dheri dikun, mirë po ma tepër e shef trajneri me cilin punën garusi, sepse trajneri përcakton për zonë në katën, finale, gjysëm finale, i njef kundërshtarë, i njef shtetet cilat janë më të avancuar në këtë disciplinë, ndërsa dhe luftën, që se garusi është më i gjatë, më i shpejt, ne i kemi ato teknikat cilat dim të aplikojmë edhe për me arritë deri te fitoria. Përdorim çdo mënyrë të mirë, të shkolluar për me arritë deri te fitoria e mirë sportive cila i kënaqë gjithë. Adelin, shpresoj nuk... A tu ka dosh nëherë njëtë edhe njëtën private karata, jo? Jo. Jo. Por, nuk ta shprej që ja kom fillu karates, kur njëtë nuk e kom përdor jashta karates. Në fakt, më ka bo shumë ma disiplinume edhe shumë ma qitë o njëtën e përdeshme. Se na gjithë unë i menoj femnat në karate shumë të fuqishme. Po, për dhe janë, nuk e dhe janë. Janë të fuqishme, janë të pregaditu në për vetën e vetë. Në rast konsideroj që gjithë se cila që e ka një nivel të formës fizike është e aftë për të mbrojtje. Mbrojtje. Sidomos me lajmet kove të fundit kemi parë shumë femrat të cilat kanë ecur rrugës vetme dhe janë sulmu. Edhe i kisha se gjëru dhe... krejt, hajde një ushtërëni, sepse... Po që ata është tema, po që ata unë ju kom thirë. Që me konë sa ma të përgadituna, edhe me konë përgadituna për jetë, disiplinë, sepse t'jep shumë disiplinë karate edhe krejt sportet, por që edhe karate njët për disiplinën që e ka. Sa i kushtojnë rëndësi, sa kemi për krahje për karate, Lulieta? Për kraje kemi, nuk është që nuk kemi, prej institucioneve. Federata ka në nëmbrillën e vetë, nëse nuk gaboj dikun me disa klubet e reja, janë 70 gjësej. Federata është bukur mire organizume, e ka hierarkinë e vetë, është bordi ekzekutiv, sekretari, administrata, kryetari, mandejën selektort, trajnert e kontarës, dhe neve në mbështet, si federat, në mbështet ministria, nuk e di tash për si vjetë punën e donatorve, sponsorve, sepse është aprovu ligji për sponsorizim,
kemi njerëz të mirë, të vullnetit të mirë, të cilët na kanë ndihmuar edhe pa qenë ligji për sponsorizim. Mirë po kjo është bo e mirë, sepse shumë garus kanë gjetë edhe sponsor personal, ndërsa klubet funksionojnë në kuadër të komunave, se cila komun mbështet klubet në mënyrat të ndryshme edhe në përmes të subvencioneve apo lirimin e sallave pa pages. Prishtina ka kogja vështërsi, sepse ka shumë klube, pak palestra, na mungojnë palestrat, kishtë qene mirë me pas me ende pas ju vetëm e një tetore, një palatrinis. Unë e mendoj që duhet hapën dyrte të gjitha shkollave filore dhe të mesme, pa e pengu procesin mësimor, sepse vetë janë mësimdhënëse, pa interesa, pa i prish interesat e shkollave, pse mos me ushtru sportin e karates, por edhe sportet tjera, sepse ata trajner të cilën e marim vullnetin me punu me gjeneratat e reja, sincerisht, meritojnë respekt, meritojnë pak dinitoze, sepse sot është bo vështirë me largu fëmit nga rjetet sociale, nga puna në një karige apo para kompjuterit. Prandaj, nëse dëshirojmë një shoqëri të shëndosht, mirëfillt, të pregaditur fizikisht, që nesër i duhet një ushtrie, një policie, një shteti, një mësimdhënës, një doktor i mirë i pregaditur fizikisht për 10 operacione në ditë, atëherë duhet të mendojmë që sporti është injeksioni më i mirë për sportistët, për popullin, për femrat, për gjininë mashkullore, për gjithë pa dallim. Dhe nuk mungon mbështetja, po pse mos me qenë edhe më e madhe. Siç më pëlqeu shumë kur that Luleta që të hapen edhe dyert e shkollave, sepse nuk pengohet procesi arsimor, sepse ju jeni vetë edhe arsimtare të kohës fizike. Çdo klub në Kosovë ushtron stërvitjet mbas mësimit, sepse asnjë klub në Kosovë nuk e pengon procesin mësimor. Stërvitjet në karate zakonisht fillojnë 7:30 mramje, eventualisht 8, një orë e gjysmë, nuk ka ndonjë arsye. Tjetra që ka rëndësi, karateja ushtrohet doth. Shumica e klubeve kanë tatamin atë gomën që e shtrojnë për me stërvit. Nuk pengohet procesi mësimor, nuk prishet dyshemeja, nuk shkatrohet reflektori i sallës prej topave, prej gjonave. Karateja është sport shumë i disciplinum, është doth me kimonet bardha, na nuk përlyjmë palestrën, na nuk shkatrojmë palestrën, prandaj pse mos të hapen gjitha ato dyrë për zbulimin e talentve, derisa po qëndrojnë internet, ose po bjen një kohë kur shkas po bjen telefoni, edhe fëmijet, po bojnë vetë vrasi, ose po mrinë deri të ajë nivel. Po, Luljet, me qënë se keni kontakt për ditë shumë me fëmi, jeni edhe arsimtare edukatës fizike, ku e kanë përqëndrimin fëmijit sot? Sot fëmit shumë kohën po e kalojnë në telefona, edhe mendoj që... Sa pengon kjo pastaj? Kjo pengon shumë. Mirë po edhe prindi mendoj që duhet me pas në kontrol fëmin bas mësimit, në orar të mësimit me i leju telefonin, sepse dikush udhëton. Mendoj në shkollat e mesme aty për shamu ku punoj unë, i duhet telefoni me orë me marë prindi ose diçka, mirë po me në përmes ministris është e ndaluar gjatë procesit mësimor, sepse është e tepru me një fëmi me qëndru dheri 7-8 orë në telefon. Po. Mendojmë edhe omë të shëndetsuare, po, në fakt, po edhe po pasurja tjera. Vetëm për sa është procesi mësimor, por janë shumë më të dhanun mas rjetëve sociale, lojrave, si që janë soni këto lojrat. Kom pa edhe roste kur i kam pas edhe lojrat agresive, cilat po edhe ato po e ndryshojnë një personalitet fëmis, pra ndaj kjo është ajo motoja jonë që sa ma tepër me sport, jo me telefona, jo me rjetët sociale, sepse ato në një farë mënyrë janë bërë dhe ushqim edhe për të rritunit. Mirë po mendoj që shembulli më i mirë duhet me qenë prindin. Na si prind, nëse 5 ore mbajmë telefonin para fëmijës, atëherë s'kemi qysh me i thonë shoti telefonin, sepse ti je vetë ai që po ensan. Vetë ai që po ensan. Adelina, je garuse aktive. Në fakt, dashta me folë për garat e ardhshme, qëfar i duke përgaditur, si që ndrojmë tani në këto gara? Po tash, one për kondër punës. Më thënë është ekstra edhe. Po, edhe mununa me gjithë kohën, që përmene dhe Luleta, na veqë dhëtë me konë, me gjithë që atë kohën që me ushtru. Nuk mundu me mu arsitu. Se normal se ta shumë Kosovë, jo në Kosovë për gjithë konë, pa e pas një punë, si do mësë na, që i nga tritëm, pa e pas një punë tjetër primore, nuk ka.
tash nuk mune me gjithë arsye punën. Jo. Edhe, ju më konë shumë angazhume në punë, po ju mënu me gjithë edhe ku për ushtrime. Për shembull, ku më punu, dheri 7 mramje, ju më ardhën shpe, vishë ju më druj, ku më marë kimonit edhe në tetë, ju më shku ku më shtru, në shkull që është në bardhësh. Edhe sola ka qenë e lirume. Edhe ju mënu që mu pregadit, shoku që edhe në stashtë në 10 ore, kena kampionatën e Kosovës, edhe tash normal që marë pjesë, edhe nëse shpon la kampione, tash viti a shumë në presin shumë gara, të fillu prej janore. Apo në ushtrime kështu personale vetë? Jo, me trajnerin. Me trajnerin. Po, me trajnerin karate, tash është edhe fitnesi, është edhe vrapi, fizika. Po, këtu doshta me të pyjtë, a ka edhe ekstra stres që personale që i bënë edhe vetë? Po, se me karate pa e pas fizikon, qëndrushmërin, fleksibilitetin dhe kritë këto, nuk mund është me arritë aton që dënte. Fizika është në rëndë parë, qëndrushmëria, e këton dush me arritë me vrapë, vrapët gjata, sprinta, që neve në ndimojnë dhe si dhe mësë kardjat. E këto ju mënu që mi kombinu, më nxes vrapë, me shruizu për vrapëm, mëramje me shruizu për karatëm. Edhe kua e fundit ka qenë, këgja shumë e angazhume, shkoku që tash viti jashëm edhe fillon edhe me gara, edhe ndërkumtare me Premier Liga, kampionat evropian që matë, edhe të mënu që mos minon, po, për pos punës që mos me menu shumë, se normal që gjithë kush lodhëm, po mos me gjithë arsye dhe më mënu që mi met hopat me nxonën karate. Se zakonisht, kër i len ushtrimët me ma shambull një avdet, edhe shumë let dalë për i rrjedhave. Se e konë aktiv në stop, edhe për neve një avdit mësë me ushtru është shumë, për sportista që jënë shumë aktiv. Edhe ju mënu që mësë milon asë ushtrimet tonash, edhe me dy ondë më mirë, shtu që shpesoj që edhe në kampionat Kosovës ku me po sukses, edhe vitin arshëm më pritë gara tjera ndërkumtore. Shpresojmë që të kesh suksese në këto gara edhe të shohim sa më nalë. Do me thonë pra një ditë e jotja është e stëngarkumen. Më nxes me vrapë, mesi ditës punë në shërbim të shtetit Kosovës, pastaj në punë fare me ushtrime. Tash e kombinime unë e punën. Tash qështu më kombinon me ndrime, unë i kombinoj edhe ushtrimet. Se mundu, punë i para ditë, mas ditë, natën, e kështu që gjithë i mundu me gjithë edhe kohën kur me ushtru. Kur me ushtru, veç kur dënë. Apo? Kur dënë e gjithë. Kur dënë e gjithë. Vëmetin me posa dhe mos me pritu. Qika, besoj po e ndëgjoni Adelinën dhe Lulietëna. Si është një të ardhëmën e juaj? Qëndresa, po e nisim me ty mandeje dhe me vajzat. Ke gara dhe ti? Si përgatitesh për gara? Kur e gjenë kohën, shkollë, gara? Tash po përgatina për një të ligë në Itali, edhe kampionatin e Kosovës ta që ma në vjetuar. Këto dy gara për si vjetë, ushtroj dy herë në ditje, për shkollës në ora 8 dhe në ora 1.15, të naj për shkollës shkoj drejtë në ushtrime fizike, edhe mëram e zakonisht për 6 dhe në 8 ushtrojna me trajnerin. Duhet me gjithë kohë dhe me mësu pile, ka njerë kur nuk mojë dyqysh me gjithë, duhet mu që më nxes herët, ose më japu dyqysh. Me arrit pak, më nxes me mësu me për sërit. Për me pak zërë është. Tash edhe në gjimnasë që këmë dojtë, pak maran për më duket. Tjetër, kampionatin e Kosovë ta që madhë në djetëtor, nëse fiton, shkon kampionatin evropiane dhe potruar vore që shizë gjithë federata, dhe pëmununa mu përgadit që me pasë rezultat në të ardhëmen. Sa medalje i ki? Shumë për më duket, a? Shumë. A më gorat jashtë i kam një 6-7, 2 i kam Premier Liga, venë e 2 edhe venë e 3, 2 i kam në Grand Prix në Kroaci, venat e parë, edhe dy i kam tash në Balkanek, njën e kumar venet 2017, edhe tash e kumar vendin e 3, që u majtë në nëntur. Mashallah, sa shumë medalja. Jëm shumë e lumëtën që sho vajza të reja me kaq vullnet edhe me kaq shpërblime të mira. E kom di që qikat e Kosovës jënë gjithë matë mirat. Qëndres, qëfar ndjenja është për shambull kur shkon edhe shë shtetit tjera? Du më thonë vajza të shtetive tjera. Sa e shë, si e shë vetën si Kosovë pasaj si janë ata? A dalojmë? Që shë ndjenë të? Unë për shambull vëmë janë i vetën sa ato, sa dhe ato janë njëti gjak, janë njerë, du më thonë. Nuk... Jo, në fakt, mësëm keqë kuptonë, nuk është se si ndihemi ne si Kosovë, se na jemi shumë ma mirë, po në fakt,
kushtet që i kanë ata, dihet që i kanë shumë më të mira ato ushtrimeve dhe krejtë dhe kushtet që i kemi na. Na jemi shumë më të forta përderisa nuk kemi kushte dhe dalim si ato. Apo më kupton? Më kupton. Në çfarë aspekt? Po, për shembull, na nuk kena në stadion ose çfarë më thonë, që me ngas me vrapu sall. Është pak më problem këtu në Kosovë. Mos financime, kur shkon ngora jashtë për shembull, e kena kanë donator që faktikisht na kanë ndihmuar shumë. Po, unë kam një donator vetë dhe klubi e ka të vetën, të më thonë që përshin tjertë, ama unë ka ndimu shumë të ai donatori, se pa mërë parasysh këto gora që shkojna vetë, gogja kanë shpenzime. E di, e kuptoj, por gjithsesi shpresoj që vullneti, kur është vullneti, vinë tjera tani, bohët. Se njerëzit shkojnë deti me backpack, me qanta, s'ka lidhje, dikush shkon në hotel me 5 yje, dikush shkon me qanta, me rëndësi ka shku te veni. Në barët, po. Të dy barët të jenë të rëzitën. Ta, qashtë, të dy barët të jenë të rëzitën, kështë që edhe na. Karateja e ka, flasën kuadrët federatës, thashë edhe ma përpara, federata funksionan mirë me atë hierarkinë vetë. Po. Qëndrisa është garuse, them, kulmore, potencial. Ka një sponsor personal që i ka ndihmu shumë, sepse tha edhe qëndrisa që për me dasht me indik, federata e ka një kriter, sa je pak është i vogël, diri sa të bosh i madh, i takon prindit familjes, me investu, po. Me investu në moment që ti mërin me u bo junior, senior, atëhere federata për shambull garat e seniorve i kam papagis, mandej Adelina, e shumë karateiste tjera dhe karateiste tjera, ato projektet të cilat i merë në menagjim nga Ministria, Federata, me njëheri dirë dhe po i zbrasë të këta, sepse i dërgonë në kampe para prake për ushtrime, pregaditore për kampionate evropiane, botrore, Premier Liga, gjithmonë favorizohen matë mirët, mandej ju pagun gjitha shpenzimet e udhtimit, qëndrimit në hotel, pjesmarjes në gara, bukur e shtrejt, pjesmarja në gara, për shembull, kampionati evropianës së zgaboj është pjesmarja në një disiplinë është 80 euro, Premier Ligat janë shpenzuse, nga njerë besëm që edhe federata del në momente të ndishme kur kemi nevoj për ende, për parat e tjera, sepse kalendari garave në federatën evropiane dhe botrore atë shumë është ingjishën sa që federata e karatistë Kosovës fillon në janar dhe mbaran në janarin tjetër, pa undalë asnjëherë. Ne si federati kemi dikon 20-25 aktivitete në brenda federatës, kemi klubet e cilat organizojnë turnire, po që kam pjesmarje deri në 600 garus, ato të gjitha jenë në ombrellën e federatës, funksionojnë mirë, këto jenë në klubet të ndryshme, se cila ka rezultate në kategorinë dhe grupë moshën e vetë, sa për me isqaru kështu, mi detaju pak ma mirë. Nuk është që federata nga njerë nuk gjindet keq materialisht, gjindet, nuk është që nuk kemi nga njerë vonesat të punës të mëjave apo subvencioneve, mirë po, mirë që janë, sepse pa to zdiqysh ishim investu në këtë brumë të mirë, sepse që ndresa mujnë e kalum jo, po në katë tashë për fillim në ndorit në boni krenarësht, në kampione balkanike, ishim pjesmarës 10 shtete dhe Adelina ka qenë pjesëmarrëse sa Premier Ligave që kom qenë edhe vetë prezent cilësinë e trajnerit, por edhe kom marrë vetë pjesë në garat e tila, prandaj nuk është që nuk ka shpenzim, nuk është që është e letë, është e vështirë, sepse për me bo një sportist cilësor, si që është qëndresa, Adelina, Riga e tjerë, duhet një pjesë tjetës me nda. Këto, për shambull, nuk e kanë të zhvillu me shumë jetën e natës, kafeterit, diskotekat, ato i kanë qitë anash, aty në ju kanë poskip, jenë fokusu në arritjen e qëllimeve tjera sportive, dhe kur thëtë dikosh mu shpesh edhe shoqëria më thujnë, hajtë vrapo se për ty e letë se ti ki i kondicion, ju sportistat nuk lodhme, na nuk lodhemi, por na investojmë për mos me u lodhë, na endojmë gjysën e jetës, gjysën e pjesës tjetës të shëtitjeve, e gjdojnë nga shumë knatësi të tjera, po. Unë e sa kom garu si kur këto, unë besëm, jëm lindë, jëm rritë Prishtinë dhe se kom ditë asë ushtë një diskotekë, asë një diçka, derin kohën kër kom fillu, mandej me lanë garen edhe me kalunë cilësinë e trajnerës, atëhere kom pasë një darkë në restoranë,
ose kur ju më punësu si profesoresh, mos i që i komri qëllimet e mija, sepse për ndryshën nëse dëshiron me bo karierë, ato duhet me ilon anash. Lungët e natës, ato duhet me ilon pakës anash. Jo pakës krejt, ajo i shkon shumë mirë në të mirë. Sportistit cilësor nuk i atakon ato, pra ndaj na e bojmë edhe një mëtë, ma e mirë është me zgjidhë mramje salën, palestrën, se sa klubet e natës. Unë shpesh ju thëmë zonësave në klub, diskoteka, kafeteria, që aty jenë, veç mundet me undru karika, me ndruaj interierin, me u duk ma bukur ose diçka ma tepër, ndërsa ty data 16-15 e kampionatit 2022 ma nuk të kthehet. Nuk kthehet. Pra ndaj, ulluni me ndoni për këtë fjallë që përja thamë, 20-22 ma nuk kthehet. Bo është kampion, je kampion shteti, je i pari shtetit. Që i ka të citun ma herët që është e vërtet tash e kemi kampionatin e Kosovës, kome qenë garë shumë sfiduse, sepse për pas kampionatit kemi me pas edhe ato me izgjedhë matë mirët, pra ndaj këto do të me ushtru shumë, sepse aj që buhet kampion, aj e përfatësën shtetin në kampionatin evropian edhe botëror. Ta komi prit një punë shumë sfiduse, shumë e madhe, po këta jenë dvedishëm, po sa qërisht qikat, sepse punë t'i marin me shumë seriositet edhe jënë duke punu besoj në të gjitha klubet, sepse i ka shumë klube karateja, i ka 70 numran në të gjitha vendet e Kosovës, dhe na jemi krenar, sepse jemi në federat me shumë aktivitete dhe jemi federata ma aktive në krahasim me federatat e tjera. Lumësina që kemi mentore, edukatore, si kur jo Luljeta, sepse edhe onë që si jom karatiste motivove, parame në tonë këto qika. Tonë këto qika. Edhe diskutum pak jetën e natës, në nanën tjetër, jom t'u pa do vajza shumë të bukra. Nuk të me thonë që, të me thonë më u ly, më u nreq, më dalë, më dogë bukur atje, kështu që i kisha sugjeru, ata të jetës natës me ardhë me pa vajzat fuqishme, të bukra në klubet futbolit. Bukuria e njeriut është bukuria mbrendshme. Shpirtrore, po, prandaj edhe për e thëmë. Kure ushtrën një sport të pastërt, si që është karateja, disciplinë, koreksi, sepse ata të cilët karatene ushtrojnë minimum 3 vjetë e tutje, ata e shojnë që është një vetëbesim, një kurajë, një punë, një disciplinë me vetë shpirtin e vetë. Prandaj gjonat e bukura vim prej mbranda dhe reflektojnë njashtë. Një karateiste të mirë nuk i duhet heq asë një shminka, se ajo të mirën, dë bukërën e shë veç flamurin e ndërkomtarizimin. Kër i thatë qëndresës dalimin mes atyne, sepse unë i kom pa, dalimin mes atyne dhe neve është vetëm një. Unë i kisha bu një apel të vajzat e reja, sidomos këto mosha tinejgjer dhe kjo kur po mri në nivelin e shkollës mesme, sepse Evropa dhe bota përëndimore e ushtrojnë sportin, panvarsisht që fokusohen edhe në përcaktimin e një të dashur, ja të dashurë, atë po mendimin e krijimit të një familje, sepse ata kanë një vedije pak ma të zhvillume se na, sepse na po mendojmë që sot fejohemi s'duhet me ushtru. Edhe po mendojmë që është mare me ushtru ose mare me vrapu. Mare e në gjona tjera. Sporti është krenari, është knatësi, është thjesht lavdatë dhe kur gjëma shumë. Sepse une jem shumë e lumë të që ushtrej karate, edhe që kom ushtru karate, edhe para 20 viteve kom vrapu, edhe se kom pas kompleksi që as me dalë të grandi me vrapu, as me demonstru, ku dhe që më kaftu trajneri, une kom qene gatshme. Po, në fakt, je një shembull, Luljeta, duke pasu parasysh që tash me je dhe non, ke kriju familje dhe krejt këto, kanë ardhë krahas karates edhe sportit. Motivit të cilin më ka dhonë karateja, pikrisht karateja. Unë e kom studiu, fakultetin e kom kryu në afat super të mirë, jëmë punësu, kom diplomun qërëshor, jëmë punësu në shtator. Qashtjen e punës, qashtjen të hyrave, të gjitha i kom të zgjedhura mirë, po sportin nuk e lasë, sepse unë e gjej vetën në karate. Personaliteti jem është mbrenda për mbrenda salës në kryimin edhe zbulimin e talentve tri. Tash edhe vajza ime i ka bo 5 vite. E që ti do është amet, tash vita vë të bojnë. Edhe është, se di, është emocion, është krenari, është gjithë shka. Tash kur futet një vogën me 5 vite.
Unë prej një vjet, ajo me një vjet ka hec, prej një vjet e ko marrë mbas vetës, tash edhe po garën edhe jam shumë e lumtur që po i pëlqen karate edhe s'ka mundësi mos më pëlqy sepse unë fus aty edhe duhet më pëlqy. Okej, shpresojmë që kemi unë krenare gjithmonë me to. Dorë zoti, dorë zoti. Shpresojmë ashtu. I kemi mbet borx Elsës edhe Rigës për medaljet, për sukseset e tyne. Elsa, po e nisi me ty. Qysh ndihesh kur ke në dorë medaljen? Të kategorive që i përkesni normalisht. Normalisht një ndjenje pa përshkrume, është interesant kur të merë medalje. Unë për vete gjithse i kam 48 medalje, 6 i kam torta, 25 brënsta edhe 18 i kam të argjenda. Në gara jashtë Kosovës nuk kam karo me marë pjesë në shto vetëm kampionat balkanik që kam shku. Shpresoj që në të ardhmen do marë pjesë edhe në kampionat e evropiane në Premier Liga. Tash e kena kampionatin e Kosovës edhe kampionatin barkrëmtar që më bëhet në Tiran. Po shtroj që me mri rezultatin të dyja, që në tardhën me marrë pjesë edhe ngora ma të mdoja. Riga, po që edhe qëndrimin e ka si një karatiste ta mamë, si gjysëm balerine, a? A Riga, qysh në ti është ti e dashur? Une kur të marrë medaljen edhe gjdo sportes që e merë, ajo është një ndjenjë e paharrueshme. Po ashtu, unë pej moshës 7 vjeqare, ja kom fillu karates dhe ja kom fillu garave. Njëherë në Kosovë, pastaj dhe jashtë Kosovës, unë gjithsej kam 62 medalje, 52 janë të tarit dhe të tjerë janë të brëndë dhe të argjendë. Unë tani po përgatitem për kampionatin e Kosovës, po ashtu dhe jam duke ushtruar për si që ceke dhe trajnerja Lule për lauratet e vitit në fund vitit 2022. Dhe shpre... Po e pret me emocion, po më duke, da? Po, po. Dhe shpresoj që do të arri. Ok, cila është Riga ka me mamë su një lëvizje? Ha, Rigë? Riga është kampione në kata, në disiplinën e katave, edhe jo që duket ashtu pa ashtu, është shumë e disiplinu me një punëtore. Shumë është e disiplinu me për shonë qëndrim. Kamera, gjiroje një pak edhe qëndrimin e saj, qëre? Të më thonë, disiplina është po duket, tek vajzat, edukata, kultura, besoj, të doja që të gjitha femnat të kenë këtë loj stili, të bëjmë stil jetese, jo vetëm si pun, po tjetë një stil i jetesis. Riga, me të bësh me një lëvizje të qka? Cile është lëvizja ma e famshme në karate? Falj, po në këtu jo më pak amatere. Pak jo, po jo më amatere. Nuk është që di. Trajnerja Lule garant mu më kritikon. Munët me thonë ku jeti, kërkas jeme karatem, po sportet janë të ndryshme, kështë që mundën e me poza. Rik, cila është një lëvizje pak ma e kapshme për krejt? Edhe, du më thonë, përshëndetëse e karates. Ajde, Rik, ma e leta është të i zuki, pak ma e kompliku me demonstreja ma vashin nëse të lejen mikrofoni, për ndryshme. Thuj, mësë më dzej, se tani dush me dalë vrej studio, ta? Unë është me dalë, Rik. Hajde, Rik. Dyherë bële ojzukin, ma vashin, edhe... Goditja me dorë, ojzuki është në regionin e trupit dhe fillon nga gardi i... Oj, do me thonë e njejtë, zuki do me thonë goditje. E njejtë në kuptën, ta shriga bën hapin para me kamën e djathë dhe godet me dorë e djathë. Kjo quhet ojzuki. Ojzuki. Do me thonë fokusi është pleksus, ku e ka kjo regionin e barkut, dërsa teknika me kam është ma vashi geri, geri do me thonë goditje, ma vashi geri.